I vedishëm që fshati Greme nuk i doli kënaqshëm me vota që priste, kryetarin e largim Muharrem Sparqa nuk hezitoi që edhe nga kjo pozitë që është aktualisht, ta përuroi njërin nga projektet e shumë pritura për këtë fshat. Në praninë e disa banorëve, përfaqësuesve të kompanisë bifurkacioni dhe zyrtarëve komunal, në livadët e këtij fshati ku ndodhet burimi kryesor i ujësjellësit të Gremës, u lëshua uji me një simbolik me duar trokitje. Kryetarin e largim Muharrem Sparqa tha se ky projekt, i cili kap një kosto prej 670.000 euro, ka pasur donacione edhe nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik dhe CDI-ja e Zvicrës. Ai me këtë rast ka uruar banorët për këtë projekt kapital, i cili është tashmë afër shtëpive të tyre dhe do të përmirësojë cilësinë e jetesës edhe në përvendet rurale, duke shfaqur shpresën se pas pak kohësh projekti do zgjerohet dhe për banorët e fshatit Rakaj. Në përgjithësi ky projekt ka një kosto prej 674.000 eurosh dhe i cili zgjidh problemin e furnizimit me ujë të pijes për banorët e fshatit Greme në 38 kilometra rrjet të ujësjellësit i cili tashmë është instaluar dhe nga kjo largësi përmes pumpimit në 3 puse kemi arritur që të nxjerrim ujë në se cilin prej tyre nga 15 litra shtypje në sekund, që nënkupton që kemi rezervat jashtëzakonshme të ujit deri në 45 litra në sekund për 3 shpime, do më thonë edhe 3 pompat, cilat nga këto pompojnë ujin deri në rezervorin i cili e furnizon këtë fshat, banorët e këtij fshati me ujë të pijes. Mbetet për të ardhmen që banorët e këtij lokaliteti të realizojnë investimet vetanake për futjen e rrjetit të ujësjellësit në përkuzhinat e tyre, do më thonë në përanvisnit e tyre. Janë projekte cilat komuna nuk participon, po është në dore në secilit e një vetë që të bënë përzgjedhjen edhe mënyrën e furnizimit me ujë. Komuna përkundër vonesave dhe përkundër vështërsive ka arritur që brenda këti mandati, si pas premtimeve që ta realizoj inaugurimin e rrjetit të ujësjellësit, pavarësisht sankcionimit që është bërë kështu përfaqësuesit komunës edhe mua si kryetar komune nga banorët e këtij lokaliteti, të cilët votën e tyre kanë kushtuar me instalimin e këtij ujësjellësi. Pavarësisht ne kemi realizuar politika tona, të cilat nuk kanë qenë politika nënshtruese as kushtëzuese për vot për realizimin e këtyre projekteve. Ndërkaq drejtori i kompanisë rajonale bifurkacioni Nazif Aslani tha se pas përfundimit të këtyre punimeve, banorët do të ndihmohen edhe në kyçet individuale. Faza e parë veç është përfundu, rrjeti kryesor, rrjeti sekundar në 38 kilometra rrjet çtrirë veç janë përfunduar, rezervorët janë të mbushur me ujë. Dhe tash mbetet, sikur praktikat edhe fshatrave tjera, do të qytetarët prej rrjetit duhet kontraktohet një kompani dhe të bojnë kyqet individuale në për shtëpi edhe mund të furnizohen normal me ujë pijes. Teknikisht do të ndihmoni ju pak ata? Po normal, jo normal, normal se po, normal se po, se çdo gjë, çdo kyqe, çdo gjë do të shkon përmes neve, do të thotë në vëzhgimin ton, po çdo gjë shkon përmes kompanisë bifurkacioni, sepse tash me përfundimin e projektit në tërsi, atëherë kompania e merr obligimet dhe menaxhimin e këtij ujësjellësi këtu. Përfaqësues të kompanisë rajonale për ujë dhe kanalizim bifurkacioni u zotuan se edhe ky ujë do ta ketë kontrollin e plot për nga analizat kimike dhe higjienike nga ana Institutit Rajonal për Shëndet Publik në Ferizaj.